Të jetosh i lidhur pas një karigeje me rota në Shqipëri është një sfidë e vështirë. Aktualisht numërohen 5200 persona, para dhe tetraplegjik në rang republike, 1500 prej të cilve janë lokalizuar në Tiranë. Bajram Tirana dhe Dovlet Xhangoli janë dy të aksidentuar që prej vitesh jetojnë me statusin e aftësisë së kufizuar. Ata tregojnë për mirëmëngjes Shqipëri, se pagesat për këtë kategori janë të jetë të ulta. Pagesa sincerisht e shumë e ullët. Një invalid trajtohet me 110.000 lekë të vjetra. Absurditet. Një kujdestar merë 110.000 lekë të vjetra. E para është paketa higjenike, është një aksesor që ka një kosto marramendse, po ta përdogarisisht në vlerë monetare, shkon tek 1.000-1.000 ca euro. Por ne aktualisht, me problemet, me hallet, me gjitha që ne mbartim, shteti rimburson tek 160.000 lekë të vjetra. Rritja e çmimeve duket se i ka rënduar së tepërmi xhepat e para dhe tetraplegjikëve. Ata shprehen se e shohin veten në kufi të mbijetesës. Është e papërballueshme jetesa në ditët e sotme, gjë me të cilën ne nuk mundojmë dot medikamentet. Sidomos tani që çmimet i kemi pothuajse tre fish në krahasim me para pandemis. Ne jemi distancuar nga gjërat më elementare. Të blesh një kile mish, i thojnë 15.000 lekë. Pra imagjinoje. Është i detyruar të shtrit dorën ke tjetri. Ke vllai, motra, familja. E në rast të kundërt kur jeton vetëm, do i drejtohet shoqërisë ose do zhytet në borxhe. Them jemi në atë pragun e mbijetesës kritike. Xhangoli tregon se shpeshherë ju duhet të sigurojnë vet medikamentet, pasi skema e rimbursimit nuk i mbulon ato që ju nevojiten. Kam një pjesë të madhe shoqërie që është në karrige me rrota që përdor jashtëmasë medikamente për dhimbje, qetësuesa, për plagët dekupituese dhe të them që kjo e kalon në vlerën e invaliditetit që ai personi merr. Është pa përballueshme vetëm për medikamente. Një pjesë e tyre ofrojnë falas, po pjesa më e madhe dhe i paguaj me parakesh, kur vin punat e medikamentet, ato medikamente që ne na bëjmë punë, jemi të detyruar t'i paguajmë nga xhepi jonë, sepse shteti nuk e mbulon dot të pjesë. Aksesueshmëria në lëvizje është një tjetër problematik shqetësuese për aftësinë e kufizuar, veçanërisht në zonat rurale. 50% e infrastrukturës për aftësinë e kufizuar është bërë në qendër, se në rrethina absolutisht fare, dhe në këtë 50% e infrastrukturës që është bërë, as 5% i saj nuk është i aksesueshëm, sepse vetë gjendja ku ndodhemi nuk do as një lëvizje centimetri që mos kontaktoj karroca. Se në të kundërt, unë vërtet do provoj atje, do e marr iniciativën, po do rrëzohem. Kjo është prapë një kosto që del nga xhepa tan, nga xhepat e gjithë qytetarëve shqiptarë. Rrethet e tjera ose zonat rurale, do zbëhet fjalë që përmendish për një infrastrukturë, për një përshtatshmëri për këta persona me karrige me rrota. Pra janë totalisht të izoluar. Bajram Tirana thekson se nuk mungojnë rastet kur personat me aftësi të kufizuar janë të vetëm dhe ndodhen në mëshirë të fatit. Ka raste dhe pa ekspozuara që njerëzit vujnë dergjin nëpër krevate dhe nuk e di a i shkon njeria, nuk i shkon, nuk e dim se si ushqehet dhe se si i shkon jeta atyra. Punësimi personave me aftësi të kufizuar ngelet një problematike mprekt që nuk po merr vëmendjen e duhur në vendin tonë. Përse i përket punësimit të personit me aftësi të kufizuar, sidomos paraplegjikut, e ka shumë të vështirë sepse ne shifemi me syrin e njerëzve, jo të nënës. Duke parë se je person me aftësi të kufizuar, ai kthen kokën dhe nuk është shumë dashamirës që një person me aftësi të kufizuar të punësohet pranë qofa saj kompania po institucioni shtetëror. Kemi disa njerëz të punësuar, do të jemi realist, por janë shumë pak për shkallën e numrit të aftësisë kufizuar që ekziston. Pra janë 5200 veta në shkallë republike. Dhe sa janë të punësuar? 20-30 veta në shkallë republike. Pra është një shifër 8 minimale për paraplegjik dhe është për mua është një diskriminim total
që i bëhet kësaj shtrese. Xhangoli nënvizon se pagesa e shoqëruesit është sa gjysma e pagës minimale dhe nuk e justifikon kurrësi sakrificën e tyre për të qëndruar pranë familjarëve të sëmurë. Pika jonë më e dobët është shoqëruesi. Ta familjarë tanë janë duke mohuar jetën e tyre për t'ja kushtuar kësaj kategorie. Detyrimisht dhe bëjnë se është gjaku i tyre, por në anë tjetër ka një dëm jashtëmaset madhë dhe ekonomik, sepse ata nuk mund të punojnë. Unë tek familjarët e mi e marë si mohimi jetës tyre për t'ma kushtuar mua. Edhe të pak më të ofroshe një mbështetje ekonomike. Ka dhe të tjerë që jetojnë të vetëm dhe janë detyruar të kërkojnë dikë tjetër, që t'i shërbej qoftë me disa orë në ditë, këtë pjesë do t'a paguajnë nga xhepi i tyre. Edhe është një koste që nuk e përballon dot. Nuk të vin askush me 116.000 lekë të vjetra saç merr shoqëruesi sot. Abuzimet në komisionet mjekësore duket se kanë ngritur tre grupe pune për rivlerësimin e statusit të aftësisë të kufizuar pranë Ministrisë së Shëndetësisë. Ne jemi në marrëveshje me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Ministrinë e Financave. Janë ngritur tre grupe pune pranë Ministrisë Shëndetësisë, ku po bëhet rikontrolli i gjithë parave të paraligjikut në Shqipëri, sepse mendohet se ka abuzime në gjirin tonë, këto si pasoj e njerëzve të papërgjeshëm në për komisionet mjekësore në të gjitha rrethet e Shqipërisë. Ndërkohë, shoqëria duket se është sensibilizuar dhe ofron më shumë mbështetje për aftësinë e kufizuar. Unë rikthehem në vitet e mia të më hershme që njerëzit kur më shikonin ju dukshin si habi, sepse shikosh një person me karrige me rrota që ecën në një bulevard, në një trotuar, njerëzit kur s'kan kulturën e durën, kthejnë kokën, shohin, mendojnë, nuk e di se si mund shprehen në mendjet e tyre, por na shikojnë se si çudi. Por realisht ka evoluar gjithçka sot, edhe njerëzit janë bërë më të ndërgjegjshëm. Po cilat janë kërkesat e kësaj kategorie ndaj shtetit shqiptar? Ka ndërhyrë me disa paketa, por janë të pandjeshme fare në krahasim me kostot që ne kemi. Kërkesat që ne kemi janë baza është ekonomia. Ke një jetesë pambarur, lëvizjet e tyre të jenë pa barriera,